pika tjetër, apo mësimi tjetër që mund të nxjerrim nga lufta e Bedrit, është që është edhe kjo pikë shumë me rëndësi, rëndësia e përkushtimit dhe e lutjes ndaj Allahut Xhaleshanuhu, qoftë edhe në momentet e vështira, qoftë edhe në ato momente ku ke premtim pre Allahut Xhaleshanuhu. Çka është rëndësia tjetër? Rëndësia është ta tregosh përkushtimin tënd ndaj Allahut Xhaleshanuhu. Çi gjoni tash? Ne e përmendëm në mësimin e kaluar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam aq që ishte i sigurt në fitoren, sa që i qetësonte edhe sahabët, shokët e tij i qetësonte. Çka u thonte? Këtu është vendi që do të mbytet filani. Këtu do ai e ka ditë se ka skorje të fitores. Këtu është çka? Që do të mbytet filani. Atje do të mbytet falani, kështu me radhë. Edhe ashtu ndodhen. Do më thonë, i sigurt ka qenë në fitore për jamere së Allah më rrësëm. Jo se, si që me ndonë dikush për shemëll, nuk ka qenë i sigurt në fitore dhe andaj ka nevoj për lutje, jo. Njeriu, edhe me qenë i sigurt në fitore, na i pa tjetër çka, duhet të bëje lutje të Allahu Xhaleshanuhu. Prandaj, shtrohet pyetja, si mund të përputhet kjo që tham, për shembull, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i sigurt në fitore, por nga ana tjetër ai vazhdimisht, sidomos në natën e xhuma, të nesërme do të zhvillohet lufta e Bedrit. Në natën e xhuma, çka bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Lutje të përkushtueshme, edhe e dalluar me përkushtim. I ka ngrejt duart Muhammedi sallallahu alaihi wasallam lart, i ka bëhet të spihë Allahu Xhaleshanuhu, kërkon dihem për Allahu Xhaleshanuhu me përkushtim, me qarje të këllahu Xhaleshanuhu, me derdje të lotit të këllahu Xhaleshanuhu, për hirtë Allahu Xhaleshanuhu, aq përkushtim të madh ka të regu, sa që edhe Ebu Bekri i ka thonë, ja Rasulullah, Allahu në ka premtu dhe aj do të realizon premtimin Allahu Zveshanu. Muhammedi sër Allahu Zveshanu më më mire ka dit, bile aj më para i ka qetsu sahabët. Do më thonë, nuk është këtë luqen që e bon Muhammedi sër Allahu Zveshanu të ka Allahu Zveshanu si rezultat i asaj se unë jam i dyshim për shembull në fitoren. Jo, po kjo është diçka tjetër. Kjo është detyra e çdo muslimanit ndaj Allahut Xhaleshanuhu. Pra muslimani e ka detyrë që ndaj Allahut Xhaleshanuhu të tregon robëri. Pa marë për asysh se është i garantum nga Allahut Xhaleshanuhu se ajë do të korë fitore për shembol, apo nuk është i garantum. Kjo është qarja për hirtë Allahu Xhaleshanuhu, lutja të ka Allahu Xhaleshanuhu, seshdja të ka Allahu Xhaleshanuhu, kjo shka është, kjo është rezultat, apo kjo është kundër vlerë e fitores, apo me fjalë tjera pages e fitores. Pra, ne të gjithë dhe dhim se fitoja ven nga Allahu Xhaleshanuhu, dhe këto nuk kemi as pak dyshim, edhe nuk kemi të drejt të dyshojmë këtë. E çka? Allahu Xhaleshanuhu thot, unë e kam bën, se ne për shembull kur marëm diçka, çka bëjmë? Me kundër vlerë. Kemi për shembull nevoj për diçka, duhet ta paguash atë, edhe pastaj ta fitojsh atë. Ta futesh në pronën tënde, ashtu? E Allahu Xhaleshanuhu për ne, për muslimanët, e ka bë fitoren
si kundër vlerë të fitores, kundër vlerë të fitores, pages për fitoren, që ka bo derdhjen e lotit për hirë të Allahu Xhaleshanu. Shikoni tash për shembull, dallimi i muslimanve me mushrikët në këtë drejtim. Mushriku apo kurejshitët përgjithsi, Ebu Xhehli apo pabesimtarët përgjithsi, ata si kundërvlerë të fitores çka kanë? E kanë për shembull përgatitjen, të cilën edhe ne duhet ta kemi, normal, kërkohet edhe ajo, edhe mjafton për ata mo. Keni parasysh, vetëm atë e kanë. Ndërsa muslimani nuk e kanë. Nëse muslimani mbështetet vetëm në atë, dhe nuk e jep këtë kundër vlerën tjetër e cila është e shumë më rëndësi, që është loti për Allahun, lutja tek Allahu Xhaleshanu për fitore, besoni se ato nuk mund të fitojnë. Ata nuk mund të fitojnë si musliman. Keni parasysh. Prandaj, do më thonë, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, natën e gjumar, shka bënte, të nesërmi dhe të filloj lufta, aj e bënte pagesën e fitores. O Allah, ti më ke premtu mu se do të më sjellish fitoren, por prej meje kërkohet dhe unë tash duhet ta jap atë kundër vlerën. E kundër vlera e asaj është derdhja e lotit edhe përkushtimi tek Allahu Xhaleshanu. Edhe prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është pa asnjëherë në këtë gjendje të përkushtimit, siç është pa domethënë para se me fillu lufta e Bedrit apo natën e Xhumas të nesërmit që do të zhvillohet lufta e Bedrit. Për çfarë arsye? Se shqoni, diçka më e shenjtë tek Allahu Xhaleshanuhu nuk ka se sa njeriu ta tregon robërimin e tij për Allahu Xhaleshanuhu. Kjo do të thonë është gjëra më e shtrenjtë tek Allahu Xhaleshanuhu. Mund të jetë gjunahqar a njeri. Gjunahqar mund të jetë. Por nëse e shfaq robërimin e vetë ndaj Allahu Xhaleshanu, duke lutur Allahu Xhaleshanu, duke derdh lot për hir të Allahu Xhaleshanu, duke derdh lot për hir të për derdh për fena Allahu Xhaleshanu, ka derdh brenga për Allahu, për hir të Allahu Xhaleshanu, atër ai le ta di se Allahu Xhaleshanu atë nuk ja humb asnjëherë, se tek Allahu Xhaleshanu kapital më të madh që ke për Allahu Xhaleshanu është robrimin që do t'ja tregosh Allahu Xhaleshanu. Robrimin, arabisht i thonë, ubudije, ta tregosh se e rob. A mushriki shka bon? Si që përmendëm, a dhe pastaj qka? Pastaj krahas, përgatitjes, qka bonaj? Mbështetje të Allahu s'ka? Qka bon tjetër? Kryenalëci, kryen e qësi, edhe ndoshta u kujtohet për shembull çka bënte Ebu Xhehli, çka tha? I treguan se hey, karvani ka fitu, ka dalë, ka shpëtu karvani. Se ne kanë marr muslimant. Çka bëni Ebu Xhehli? Jo, tha, ne patjetër do të shkojmë deri në Bedër. Atje do të dehemi, do të pim, do të argëtohemi, do të bëjmë çmos, domethënë mburrje. Keni parasysh? A muslimani në anën tjetër çka? Edhe pse e ka premtimin nga Allahu Xhaleshanu të sakt, që edhe e vërtetoj Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, va vërtetoj shokve. Çka u tha? Shiqoni, të jeni të sigurt, filoni këto të vdese. Falloni atje, fallo. Kush ishin ato fallonat? Pari e mushrikve, pa ata mushrikët sërë bëjnë asgjë. Edhe prandaj fituan muslimanët. Edhe pse e dinin, përsëri a dhe shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam bashkë me ata derdhnin lot dhe bënin lutje natën e xhumë me një dallim të veçantë prej netëve të tjera.
Ja për këto që i tham deri tani kemi edhe dëshmi për me ajete kuranore. Ku Allahu Xhaleshanu thot për shembull në surën Anfal ajeti 9 përkujtonja idh të staghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Dhe kur ju e lutni Allah e lutni Allahun Xhaleshanu apo luteshi tek Allahu Xhaleshanu bëni lutje e Allahu ua pranoi lutjen juve se un për hir të asaj kapitalit apo kundër vlerës apo pagesës që ishin të mishruara në çka në lot në lutje në përkushtim për hir të asaj un juve do t'u ndihmoj edhe me çka me 1000 melaqe keni parasysh kjo fitoria kështu në këtë mënyrë për çfarë arsye është si për hir të asaj që e paguan muslimant. Edhe prandaj, mos u habitni tash, për shembull, muslimant kur bëjnë lufta, zhvillojnë lufta tash, edhe nuk fitojnë. Pse? Pse? Sa ata mbështetjen tek Allahu Xhaleshanuhu, ndoshta e kanë për në fund. Edhe ku e nisin luftën, e nisin, në më thonë, me, jo me Kur'an. Jo me mbështetje tek Allahu, me kënga, i thonë me këngët e Umm Kulthumes. Ka pas një këngëtar arabe shumë mirë ka këndu. A ju i ka fut në gjumë muslimant. Thot, e tani, disa këngë, na ato shte, berë dhe flenjë. A më kuptoni, disa tekste që i ka ja. Berë dhe flenjë, më kuptoni. I ka fut në gjumë i ka fut. A dhe normal, tregon një... Ushtarak i dalum, thot une e kam dit luftën e fundit që e kanë bo me Izraelin, tash është lufta, kjo e fundit, mendoj të më thënë për ne që është tash, por para kësaj, po, ka thanaj, ka pase, nuk jo në regull muslimant. Fitoren e kanë, ende për mos fitu, e kanë festu me alkohol, edhe me kënga, duke ndëgju këngët e Umm Kulthumes, Kurani askund, tekbiret askund, mbështetja tek Allahu Xhaleshanu askund, edhe ai ka thonë, para kohës, ka thonë, ta dini se ne jina në dështim. Ta dini se ne jina në dështim. Pra, këto që ka ndodhë këshu me luftën e Bedrit, këto nuk janë kotë, nuk kanë zbrit ajete special kotë, vetëm për Muhammedin dhe sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët. Si kur të kishtë qenë ashtu, nuk kishtë nevojë, ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, do t'im sonte edhe pik. Po këto kanë zbritur këto ajete që ne në këtë mënyrë të ecim edhe pas. Do të thonë edhe ne kur zhvillojmë lufta apo në situata do të thonë të ndryshme në këtë mënyrë, mësim për ne, në këtë mënyrë duhet të veprojmë.